Tirana sot është një qytet në cilën është qytet më i zhvilluar, okay. më i strukturuar, më i sistemuar, me ekonomi më të mirë, me ekonomi më të mirë, se sa shumë qytete tjera. Pra, unë mendoj që në qofë se cili për nesh dhe Bushatin, që së më caktuar, do ndaloj dhe të qofi fëtot, thot, si ishte Tirana në 93-shin, krahasim me Shkupin. Ishte një qytet shumë i pravambetur. Tirana sot është një qytet i cili unë mendoj që është shumë i zhvilluar se Shkupi. Është shumë i zhvilluar se Prishtina. Është shumë i zhvilluar, është ka filluar të shkojë një pikë që mund të hahet me Zagrebin dhe Beogradin. Pra është unë mendoj që sot Tirana është një qytet i cili është i krahasueshëm me qytetet perëndimore si puna e qyteteve që kanë afër nesh si Bari apo Selaniku. Është qytet që është më i mirë mendoj unë në ca elemente caktuar të jetesës urbanistikës, infrastrukturës, zhvillimit, edhe se Bari bënte entra murave të fusën e kull. Tani sepse po ju them sërish. Brenda mureve Barit i fusë 150 kat. Qyteti nuk flitet vetëm për kull, por flitet për të gjithë zhvillimin e integruar të qytetit, i cili sot është qytet ku çdo njeri ndërkombëtar që vjen thot ky është një qytet i cili po zhvillohet, po ecën përpara, në cilin jeta e qytetarëve vetë është duke bërë më e mirë, e krahasuar me jetën e tyre para 10 vjetëve, me krahasuar me jetën e tyre para 5 vjetëve, e krahasuar me jetën e tyre para 15 vjetëve. Dhe po të pyeten dhe vetë qytetarët, qëllojnë që dhe ata mendojnë kështu. Pra, i vetëm që mendon ndryshe ose i vetëm nuk është i vetmi që mendon. Ka një minorancë njerëz që thonë që ka një minorancë njerëz që unë mendoj që unë kam qef që unë të vit në Tiran, ose unë ta ke mundësi në Tiran të blej një apartament në një objekt me termoizolim të mirë, me ngrohtësi të mirë, me një strukturë të mirë ndarje gjeneral, ndërkohë që këta të tjerët të rrinë në shtëpia Qelpiçi, se kur unë kam qenë i vogël, shkoja dhe ecja ke shtëpia e Qelpiçit dhe i shifsha dhe shtëpia e vogla. Tani, nuk mund të shkojmë këtu pika që themi që ne do jetojmë shumë më mirë, ta trinj shtëpi që ne shumë zhvillimin do ja japim qytetit të gjithë. Shumë i kulturuar sa ignoranti që i thot këto. Mos përsërit atë. Është shumë ignorant për ta cituar. Por çfarë alli kam unë? Kjo nuk është thjesht debat kulturor apo shijesh estetike. Pse? Patjetër. Se është gabim ta trajtosit. Merr sot këto kullat, s'ka shqiptar që nuk e di vendoset Tirana. Merr tekstet e Edi Ramës çfarë thot për qendrën e Tiranës.